ka disa vende që të bëjnë të ndihesh mirë, po kaq mirë sa nuk të shkon mendja. Sepse mendon si mund të më bëj të ndihem kaq mirë një ushqim, një pjatë e tillë e bukur. Është një vend në Shqipëri, një vetëm për mua, i cili më kthen humorin. Më kthen humorin nëpërmjet aromërave, nëpërmjet ngjyrave, nëpërmjet imagjinatës që më ngacmojnë pjatat që gatuan ai, shef Fredi. Edhe prandaj vi këtu me shumë qef gjithmonë. Dhe prandaj vendosa që një prej këtyre serive që financohen nga Habi Bank, që mbështeten nga Habi Bank, për njerëzit e mrekullueshëm të këtij vendi, ta bëj pikërisht tek Rapsodia, sepse është vendi një njeriu të mrekullueshëm, një shqiptar të mrekullueshëm, që e do punën dhe puna e do të, që na e bën të bukur mëngjesin, siç është ky mëngjesi këtu, që erdha fare pa humor, po fare, dhe kur pash gjitha këto llojre të Reçelit, e më tregoi çfarë është secila prej tyre, dhe kjo është thanë, thanë është Jo, kjo është qërshi. Qërshi. Unë kërkova thanë, po nuk e mora vesh. Di vetëm që ndjeva gjitha aromën e fshatit brenda, ndjeva aromën e fshatit që nuk kam pasur në fëmijëri. Çështja e aromërave është e çuditshme. Edhe ushqimi, si ke thënë ti një herë për ushqimin kur të kam pyetur dhe më erdhi me qesh, madje e preva në emision. Çfarë është ushqimi i mirë? Jo. Kam pas 2 komplimente të tilla. Ishte një burr dhe i gru. Zonja ishte mirëvesh ekonomi. Më tha Freta, kur vim këtu, tha, ne arrim orgazm me fytha, nga shihet dhe aromet e ushqimit. Dhe me të vërtet, kjo tregon dhe se po njeriu ka ndjesinë. Unë besoj se ushqimi është i puna e muzikës. I duhet ta ndjesh mrena. Është çdo këtu për mështjellë nga syt, shikimi, aromat, shihet. Pra ka gjithë një rrotullim të mrena derisa ajo është për them. Po mirë, si ndodh se që ti të mësosh ta shijosh muzikën është tjetër gjë. Dhe unë kam mësuar nëpërmjet teje. Duhet të ta pranoj. Unë hyke njerëzit që të njoh prej kohësh dhe nuk ka kohë të mos vi këtu te ky vendi. Në të gjitha llojet e intervistave edhe në YouTube. Është tjetër gjë ta shijosh dhe tjetër gjë ta krijosh. Si u bëre ti muzikant i këtij lloji ushqimi? Jam një muzikant autodidata, fix një rapsod e popullor. Prandaj është Rapsodia. Po. Se në mendjen time bukur Rapsodia sepse ti je rapsodi. Unë jam rapsod, ose më mirë, unë jam një shef autodidata. Dhe kjo ka histori të bukur, ka histori të vogël, dhe po e them kështu shpejt. Unë isha në Itali, dhe bëre i pjatë, një kliente gjermane më thotë, Fredi, pi pjatë që dush ti. Unë e bëre dhe Itali që bëje? Gatue? Po. Po, si shaj që autodidakt, po thëmë punoja me gatimin? Po, punoja. Unë e kam vjellë zanatin, jo se kam kryu shkollë. Dhe i bëre pjatën dhe ajo e quajti Rapsodinë e Jeshile. Emri mund t'i gëlloj, ai shumë familjar, so u bëna çuditshëm. Kjo është gjermane, më thotë Rapsodinë e Jeshile. Por leta pyesi një herë, thash, ç'do të thotë në gjermanisht fjala Rapsodi? Realisht kitet një njëjtin kuptim. Janë ato artist, ato muzikant, autodidata. Asaj i kishte shijuar shumë se e quajti Rapsodinë e Jeshile. Nga ai moment me këtë temë, unë rash në dashni. Dhe ti vendose pastaj ti shërbesh emrit që u kryua. U kryua Fred Brandi rastisht? Po, rastisht. Edhe fillova duke lidhur, se po ta thuash është një emër i ngrohtë, ndash edhe për një çift, ose për një familje. Po tregon ambient familjar, po tregon ngrohtësi. Është një urdi i bukur. Dhe ka historinë e vet. Plus, edhe unë jam një rapsod i vogël në Guzhin. Ky rapsod i vogël në Guzhin, që atje ti jashtë, po ja dilje praktikisht. Ti po bëhesh, ishe okay. Çfarë të solli te ky vendi që nuk i ka qef rapsodët, i ka lënë muze, duhet pranuar. Ka qenë një histori e vet. Si u ktheve? Atje në Itali kishte një klient italian, ishte i doktor. Ai kas më ka sjell. Fredi më fal, po kjo është pan, nuk ka shans të jetë qershi. Është qershi. Shikoj. Po. Se na pak më mba me hile më duhet, unë i thash më sjell qershi. Po e ndrova se më pëlqej thanën. Po është pan. Dhe ai kas më solli gazetar, guideve të restoranteve të ndryshme. Dhe në një moment duke pi nati gotë verë, ra po muhabeti shqiptarëve. Edhe më tha, unë i urrej shqiptarët. Pse i thash unë i urrej shqiptarët? Janë hajduda, janë kështu, janë ashtu. Thash, unë jam shqiptar. S'besoj, ti si je shqiptar, se ti po më gënjen. Jam shqiptar. Ore, më sjell dokumentet, thash unë s'e besoj.
Unë shkova e mora pasaportën. Prapë thote, ti këtu po më bënë hile se si je shqiptar. Unë thosha jam shqiptar. Pra dëshira të kthehesh në vend, po në vendlinje, të bësh, të japish kontributin thotë për një zhvillim, jo sa vetëm ekonomik, po tjetë edhe impakti social. Ti e krijosh idoj të njerëzve, me të keni i dëshirës të bëhen njerëz punëtorë. Keni dëshirën të bëhen profesionista. Keni dëshirën të t'i arrin jetës fal punës dhe sakrificave të tij. Po kjo besoj se çdo shqiptar ka të dëshirën vetë të rikthehet të jap kontributin e tij në. Dikush ja del, dikush ja del. Ti ja dole, po ke ndonjëherë atë dyshimin që në fakt mund mos ja kesh dalë. E ke atë dyshimin? Jo, dyshimin se si ja kam dalë, besoj, po ka herë mbase lollesh dhe më shumë se ç'duhet. Për të bërë punët, për t'ja arrit aty ku ke qef. Unë realisht isha mirë në Itali, po të hynë ato kanalet e duara, jo të gujdeve, jo të gazetarve. Po prapë e kthimin e vendlinje e ndërtu një diçka akoma nga fillimi, është një soddisfacion akoma po më i madh sa isha atje. Prandaj këtu të bën më të fortë dhe më të lumtur. Familjen e krijove këtu? Këtu kam krijuar familjen. Ne jemi po martu sa isha në Itali. E pastaj dhe familja e kriju këtu. Mira, kohët shpesh ti mungon apo jo? S'ka kohë ti mungoja, shumë punë ka. Kemi shumë punë, sa nuk na bie mend të ikum nga herë. Unë realisht adoleshencën time kam bërë në Itali. Edhe merr malli shpesh herë, jo miq, jo shokët. Unë atje isha 15 vjeç që shkova dhe u ktheva 27. Dhe fasha e adoleshencës atje ka qenë. Mungon, po prapë e përsëris se soddisfacioni profesional që kam arrit këtu thjesht. Imagjinon në 2006 ku restorantet në Shqipëri ishte mirë, ato si sjellshin pjata sa ma plot. Pra, pjata dilte si formulari. Në farë. Dhe ai ishte restoranti i mirë, ato. Imagjinoje ti vishe me koncept italian, me një koncept ndryshe. Dhe thosha, djathin e kam marrë këtu, tjetër e kam marrë të ky fshatari tjetër, për shok kasapin, sepse kishe nevojë sa i të sillte se produktet e mira. I thosha, jo do të sjell nga pak, jo thote se shqiptari e do pjatë grumo, edhe ty fillon hin debatin, pse kultura shqiptare ka pjatë grumo, realisht s'është kultura jona. Qa është ajo? Pse është ajo pjata shumë që shikoni? Pjata shumë ka arë mas viteve në 90. Mbas viteve në 90, uria u kthye. Para viteve në 90 nuk ishte ajo, sepse për të prit një mik do të ishin mezet. Pra kultura jonë është mezja e fillimi i tavollinës. Kur vinin miq ishin ato në tavolinë. Ato sepse vlerat kryesore e kishte miku, biseda, gota rakiz dhe mezja. Unë nuk e harroj shprehjen e gjyshit tim, që thotë në fund drekës, në fund darkës, plak na sjell bukën. Atje e merrte vesh se do të shote, do të hashin bukë dhe do të shote sofra. Pra nuk ka qenë kur kultura jona. Po megjithatë, në një vend me kulturën e mullarit tavolinë, si ja bëre ti që fillove me ato pak gjëra? Ka qenë një thoshin uri e madhe, na lapa ngrën. Fiks. Fiks më thonë. Unë pak e kam treguar si Barcelet, por kjo është e vërtet. Në 5 vjeçarin e parë kam bjetuar se njëshim shashin aq shumë, se u bëshim kurishtarë të vishim. Bjetuar the, ti pas ke shpëtuar. Sepse imagjino, okej, në preferi, po dhe tjera ana, kur lëvizte për Lezhë, unë niste me parimin, do shkoj të ha. Do shkoj të kthehem Tiranë të ha bukë pastaj. Po, dhe të nuk e kuptonin, se me tarë 25 asagjini, me gramaturat e veta, je super okej, pra një kasasinë e mjaftueshme si do të konsumoj një person. Ja, ti fletë mua më kujtohet Gidon Levi, një izraelit që solla këtu me gruan, edhe kur të pjata 4 e 5 ai tha, mjaft, pas edhe më shikonte. Tamam një rapsodi shihesh, një gjë e mrekullueshme, por që me kohë erdhi në kulturën e shqiptarëve dhe me kohë, tani unë çdo njeri që pyes, thot Freti është më vete, do të thënë nuk diskutohet.
po je larg, Fredi, prap, je këtu. Mos duhet ishe në Tiranë ti, që t'ishe mbreti? Jo, nuk besoj. E kam thënë që në fillim, këtë pyetjen unë ma kanë bërë shumë. E nërë këto, po flasin 2006, ka qenë mentor Kikia si më bërë pyetje. Fred, mos bërë investimin e ka bërë? Unë i vernozi thash, jo. Pse thënë? Është më mirë të vishur në Tiranë, Fred, tha, se mblesh. Unë jam kundër se çdo gjë të fokusohet te Tirana. Je kundër? Jam kundër. Duhet shpërndahet. Ne nuk mund të fokusohemi vetëm në një vend. Të marrë zhvillim vetëm në një vend. Ti përpirum vetëm në një vend. Duhet shpërndahet. Ku ka gjë më të bukur, të mbarosh punën, vish mblesh, hash i darkë dhe të kthesh në shtëpi. Sot rrugët janë ndërtu, çdo gjë është drejt një përparimi. Sa do avash mund të ecim, kjo ecën. Çdo gjë rregullar ka kohën vet. Unë më e merrte për të shkuar në Tiranë, u bë të plan një muaj përpara. I ditë me shku, i ditë me kryer punët, i ditë me u kthy. Edhe u ditë me pushu se si të lolte rruga. Pra, ka ndryshuar, unë kam miqur në Itali se bëjnë 400 km në ditë, shkojnë në punë dhe kthehen. Për bota ka përparu, ka vlerë veta se të zgjerohet. Ndërkohë ti mbase vetes tënde i ke minuse nga mosardhja atje tek vendi ku janë të gjithë, por këtë zonë ti ke zhvilluar. Unë sa herë që vi këtu, shikoj një restorant të ri, sepse dikush do të ngjaj ty. Edhe ti që ke sjell zonës zhvillim. Kjo është e vërtet, është shumë e bukur. Po, në fakt kjo ka qenë për në nismet e mia tek bashkëpunimi i shkollës profesionale në Lezhë. Ma këto praktikanë dhe duhet i rris, se e quj detyrë timen, po t'i ofroj nesën se në të ardhmen profesionistat të ri, profesionistat mirë, profesionistat se e duan këtë profesion. Sepse po ne kemi një problem të madh besoj, unë e kam thënë vazhdoj të përsëris. Niveli profesional në Shqipëri është shumë i vogël. Secili nga ne e ka detyrë që të investoj në rritjen e njerëzve profesional. Atëre, do të investosh në rritjen profesional? Më mëson që mua të gatuaj tani? Patjetër. Se po ankohet buri, dhe mirë buri, po ankohet e goca. Dhe im shoq të tani, ç'është kjo familje ku thuhet o baça do ha. Kështu që tani në kuzhinë në dy. Hajde bëm. Si e lidhin? Para? Para, ke lidhin? po, para. Mirë. Shumë e ja dhe unë për para. Do të bësh një super shefe. Jo, shefe jo. Jo, shefe me njerë. Tani këtu s'flas fare unë, vetëm shikoj. Vetëm mos më bërtit, të luta. Po do mundohem. Mirë se erdhe në zyrë. Mirë se të gjeta. Atëherë, unë e para besoj se drejtani do më falenderoj. Në fundë. Po. Do bëjmë diçka të thjeshtë. Atëherë, po do bëjmë një brusket me porcini të freskët. Do të kërkoj një mentate të më presish sa bukë. Por gjithmonë duhet do rimbash në formë që marimange, koci dorët, formën e shumë. Okej. E i presin këtu, po i duhet e holla. Të holla. Po. Okej. Në kohën që po më pret bukën, unë vazhdoj me porcinin. Të gjithë Fredi? 6 feta. Ja, shumë e trash. Po si ta bëjmë ato? Po, ja të mësoj unë. Okej. Ka shava unë? Po. Kjo është sekreti i kuzhinës. Po unë që bëra, kësaj kjo na dole jashtë përdorimi. Ka probleme, se do i bëjmë pasaj... Atëherë, këtu marrim porcini. Super. Bimi në fatin mirë se sapo s'kemi fillu akoma me shërbimin. Se pastaj bëhet name. Pastaj do mbërtasësh patjetër. Çe kam këtë frikë se mos më bërtasin kur bëj gabime, do e kem nga fëmijëria. Okej. Fredi, një pyetje shumë naive. Kështu fillon kur e pret apo këtu? Jo, kështu. Kështu, ëh? Po. I bëra 6 vete. Sa bukur se nuk shteve, po nuk preve as gishtë, kjo është problemi. Jo, edhe kjo na duhet, jo kështu jam e kujdesshme. Okej. Këto tenxherit i kam të 13 vite, edhe nuk mund t'i ndroj se është më mësu dore të punoj me to, edhe nuk mundën dot. Këto janë tenxherit e para të mia. Atëherë, marrim si porcinin e freskët. I hedhim shumë pak gjallë. Ky është një gjallë i kerifikuar. Që është kerifikuar.
Ço të thot? Gjalpi bardh, gjalpi... Gjalpi klarifikohet vetë në zjarr. E ke parasysh si u bëtë dikur e shkrishin gjalpin Po, gjyshëret, po, që- jeshtin pak mill misri dhe llomi i gjalpit bite gjithë poshtë dhe merrte atë sipër. Në fakt, atëherë është... Ti përdor gjalp, jo vaj? Po, gjalp. Kjo është vaj, kjo është gjalp ishte. Kurse këtu kemi pak pudhur të gri me vaj, se duhet t'i jap aromën dhe shijen, por nuk duhet t'i ngel aroma... Udhra e ishte hudhër. kjo. Po, Këto i ke udhra, gati ti Këto i zakonisht. kam gati ato e më. Pak kryp, po në shumicën e raste marrin luk, po kuzhinieri nuk përdor kur luk, Po çfarë bën me duar? se duhet ta ndjej. Shi. Me dorë, po. Tu është piperi. I, më ulli si kafja dikur. Më ulli kafja dikur është? O, që po më bën sot. Më mungon gjyshja. Dhe pas ka pak. Oh, sa e bukur. Me Unë të kam të gjysha si me ruaj të biblioteka. Me Ta ruaj. ndërrejtën i pa ta ble se për sallë, se blesh ato blushit e piperit dhe gjithë mi villshin. I thash do blej këtë mullit e kafes, nuk nga bëti marrë Nuk i kush. dhe njeri. Sa duan kaluar. Se këto po mi ka bëj burr nga malësia e madhe. I bate thjesht, ai tani ka dek vjet me të drejtën. Nuk e harroj kur isha në Vërmosh. Ai kishte kullën me musteshe, po bjete poshtë, 93 vjeç, me ritëm, po jo tu majt, me ritëm. Bati thash, sa e vit që e biro, tha, 93 që mos gëbën ka qenë. Ishte i fortë, to ishte, po ishte kënaqësi se ai shkoi të bëte 6 muaj në Amerikë, në pranverë vjet tek nena bëte 6 muaj tjera. Ishte Të punonte. Ua, Është gjallë, është kujtimi i ti. Po, Kjo i mban njerëzit. Kjo i mban njerëzit. Sa më ka ngel edhe 4 lugë e shallës më prishin. Tani i vejmë zjarr të jepum kërpurra. Po në kohën që do të më i përzish, do të më i përzish ti kërpurra? I përzi patjetër. Okej, edhe unë po vej bukën të bëhet. E ke ndez zjarrin ti? Po e kam ne. Ah, çeka. Më Fredi, më duket se duhet të mësoj gjërat elementare, si mbahet, si kapet. Do të kesh tu djalin tim voglin se ti e merr tiganin bab, thot hidhi pak raki, thot, e ka hallën bëj flak. Po. Se kuzhina është e bukur, se ti shikon se një produkt ti transformohet, me pak të bërsh. Thjesht ti i jep ngjyra, i jep shije, i jep shumë gjana. Transformim, ha? Kuzhina është transformim. Transformim, ajo. Ja pra, shumë e dua unë me ca fjalë të bukura që na bëjnë të dashur. Se më thuaj gatuaj një çik në një gjë. Angela, mund të më sjellësh pak byrek me kungull për një pjatë një dy copa? Ja. Po do të sjell një byrek me kungull, se unë jam i bindur se kur të them byrek me kungull ti vazhdon konceptosh tepsin, copën e byrekut. Po. Po do të sjell diçka tjetër. Do të kohë ti ka vënë edhe bukën për Edhe të... bukën të theket. Po këto sigur po digjen më Fredi. Po, jo, kështu bëhet ai. Me zjarr nga dalë, të? Unë tani do grije pak majdanot. Okej, në ele këtu. Kjo sa të marri faqe, i themi ne. Do pres dhe pak majdanot. Mbase mua duhet të më dali frika dhe të kem besim të vetja. Se ku i dihet më hynë në qef kjo gjë. Okej. Super fare. E di si thoshte gjyshja ime, Fredi? E filloj me kuzhinën. Gatuaj mirë, pastaj punën. Apo gatuaj përpara gjej burrin, apo gatuaj e gjej punën. Jo më për punën s'fliste fare ajo. Etin, tani spostona nga kraj tjetër. Bukën e mora. Marrem edhe këto. Lugën e nam këtu. Okej. Po, bëm mjaftueshëm, kaq duhet? Kaq se kërpurrat janë të Se je për gjëra të bëra aq sa duhet, kështu Po, domethënë. nuk duhet e saj. Marrim Po çfarë arome? Nuk vjen aroma në kamera. përpara se t'jap ato bruskete, do e bësh provë kështu? Ç'është kjo? Ky është byreku me kungull. Jo më ja. Po, më Mua jo. më duk si liko kjo. Ky është byrek? Po. Ue, byrek. Kungull i zirë, Sot ka gliko me ndryshuar. kungull dhe gjingje, sfoljat orizi. Sa gjunaju të pis bahane. Tani ti do dhe i quan byrek me kungull këtë? Do dhe i quan byrek me kungull? Po. Po çon si byrek me kungull? Kjo është byrek vetëm thjesht, unë kam marrë byrekun, zmontu si ricet, pra zmontu si pjatë dhe rimontu në stil tjetër. Po prandaj të marrin natë në fillim, ti e thoshe byrek me kungull e sillje këtë, dhe ai thoshte çapo. Që aromet ka,
këtë aromë tani? Çfarë është ky gjë? Po çdo gjë është e freskët. Mirë, kjo është sekreti. E para, nuk është e vështirë të gatush kur ke e përbërshit. Gjëra. E përbërshit cilësor. Nuk duhet t'i dëmtosh në punë me pjekjet e forta. Po pra ja. Se kjo- Këtë po mendoja. Po të më lije mua ta bëja, unë do kisha bë kështu ato. Jo, Salt. kjo është e freskët. Nuk ka nevojë. Thjesht një kafardise thjesht me gjakë. E kur ta vendosësh në gojë, ti atëherë do të kuptosh shijen e pyllit. Kësur kuqja që mbledh kërpudhat. Mendosh për gjithë prallat kur ha. Këtë bën gatimi. Të kthen fëmijë, të bën gjyshe pa qenë, të kthen në kora, domethënë gatimi të transformon. Dhe nuk është puna vetëm ta shijosh, po se bëre, ti nuk e ndjen dot. Në fakt i the diçka të bukur, ma sidomos unë e them në kuzhinë. Shefet e mira, po ti i marrësh e ti njofish mirë, këto kur futen në kuzhinë kthehen fëmijë. Fëmijë se ty hap dëshirat e për të provu, e për t'i dhënë ngjyra, e për të bërë kombinime të veçanta, sepse vetëm ne imagjinoni ne kur ishte fëmijë, po kisha ca francez, do lini kjo ideja e kuzhinës franceze shqiptare. Ne djathin, unë kur isha e vogël, për recel djath hasha gjithmonë. Fruta e djath hasha gjithmonë. Pra, nuk është një kuzhinë franceze. Është një kuzhinë kur ishte fëmijë. Kur ishte fëmijë. Pra, besoj se kuzhina nuk ka një emër sot, mjaftosh të kthesh i vogël, Të kthesh i vogël. dhe të hapish mendjen e madhe, dhe ti ke mundësi të shijosh pafund. Sakt. Dhe ti nuk e rikthen si dikur, po kthen aromat e dikur. Kjo është e gjithë nostalgjia. Kjo është sekreti i Rapsodis, nostalgjia. Edhe përbërësi tani, duhet ta pranojmë. Duhet ta pranojmë. Kështu që do më tregosh ku i merr këto të gjitha. Do ikum? Do ikim. Okej. Tu, Fredi, është një pjesë e tokës ku ti merr prodhimet, se nuk ka lidhje vetëm talenti i përzierjes, po puna është edhe ç'a po merr, ku po e merr. Po si ja bën, se ti sa e pamundur duket gati që kesh aq shumë punë ku i merr. Mjafton të kesh besim të njerëzit, e fillon të shpërndash dhe detyrat. Nuk e harroj në 2016 kur ktheva në Itali e thash bashkë do hap kooperativ, mos biro, tha na morëm qaf. Na morëm qaf. Një frika e komunizmi, ha? Po, na mos. Se babi djath, kështu veç bo çan këto. I thash do hap edhe sa lopsh, mos s'ta bëj atë punë. Po realisht, po të kthesh, kooperativit kanë në vinë 60, por në Itali 70. Dhe erdhëm idenë t'i hapra, në fakt kam dy kooperativa, është Sapa Urtiza Drima, është për pjesën e bujqësisë dhe Milingona, që është pjesën e blegtorisë. Milingona quhet e blegtorisë. Po pse Milingona për blegtori? Milingona sepse po në pikpamjen time te me blegtorinë merren gjithmonë femrat. Edhe janë milingonet e shtëpisë. Ato merren me gjitha punën. Jo me lopen, po jo me kopshtin, jo me këto, edhe prandaj e quajta edhe milingona, se milingona është simbolizimi më perfekt i njeriu që punëtor. Kujt më shumë se një femër dhe zoti i shtëpisë që nuk kishte. Dhe kjo i lini dhe ideja për të pas e për siguruar. Po si bëhet që të jetë prodhimi si ati dhe i këtij i mirë, domethënë si e beson atë që nuk po ta hedh, që nuk po të shton djathin me ku diun se çfarë ndodhen nga ato që na gënjejnë dhe na bëjnë të mos duam prodhimin made in Albania. Ne te pjesa e çumshme për shembull po kemi një laborator i cili ai kontrollohet çdo kjo është sheg. Kjo është se për qumshin do ma tregosh vendin ku e merr, po dua pak për pemët të di. Kjo është i sheg. Ti bën i merr këtu të gjitha, domethënë gjithë prodhimet janë këtu. I grumulloj. Krushi, shegë, të gjitha. Puk, grurin e mbjellin vet. E mbjell. E buka që ngra nga ju që ti sapo kishe bërë grurit. Plus ju blej dhe fshatarëve që kem te pjesa e partnerëve tek. Jo çdo njeriu, ata janë partnerë. Jo, ato janë partnerët e mirë se shkojnë e kontrollojnë herë pas herës nga specialistët të përkatës. Grurin. Si kështu bëj edhe me pjesën e fermerëve të love, kam një veteriner që i vazhdon të minjek dhe këshillon po si ti mjekoj lopët e këto, për që nuk ma ndot. Tu jemi tek basha jote. Basha ime, po. Po që s'mjafton për të gjitha. Jo, po është goxha e madhe, ty kemi atë vreshjen e ullive, kjo është sushi, është tjetër prapë të ullive. Se jam unë ti kem gjitha gjanat e mia, se jemi sigur çfarë është. Po ajo të kesh vetëm gjanat e mia, se do ishte e keq të thush.
po të keni shijes unike. Fredi, një gjë nuk kuptoj unë. Pse nuk e bërë një agroturizëm këtu? Me gjithë më thonë. Po tani këtu, ku ti ke Gjithë që ma këtu? thojnë. Ta kisha ngrënë atë bukur me gjalp këtu. Gjithë më thonë. Por, une, po darë se gërin se zuta dite e shkush, shumë shpejt që jam të fillu të bëj një salvish, me do të merrem me një fermë të vive. Që vetëm të prodhosh, apo aty dhe njerëzit të hanë të kështu se kjo ne më ta bën filloj çudi mua pak, ndarja nga prodhimi nga shijimi. Po herë duhet le të filloj të prodhoj të pjesën e rrive. Pastaj le të vi gradualisht edhe te pjesët e agriturizmit. Por ama unë e kam një agriturizëm, e cila është për rapsodie. Po, ajo është agriturizëm. Po. Jo, thjesht unë sa më shumë u futa në këtë zonë dhe thash ti e ke këtë të tërën, kaq shumë njerëz punojnë me ty dhe për ty. Ku ka më bukur se një agriturizëm që qosh tek shtëpia. Jo, ma jo, ti nuk ndryshon, do atë që do. Po jo, këtë e paske, kush kujdeset për oborë, për shpinë, për femën, për gjitha? Aba i njek, plus po me një 2 punëtorë të tjerë i ka gjithmonë se pas vetë, ai ka marak që duhet i prek vetë. Po shoh një pemë që është moll është ajo atje. Po. Mund të gjitha këtu mollët, shegët, rushi, edhe verën e keni tuaj. Jo, rushin në këtë pjesën e tuaj se përdorim për pjesën e ufës dhe të rakisë. Zakonisht është një shesh i zi dhe rakinë e kam vetëm me shesh të zi. Se kështu e ka që e baba thotë, po rakia më e mirë del me ashtu. Isa vrashesh tjera është me rushin qelek, me rushin amerikan që të njek njena, rushin me erë. Atë e kam vetëm për pjesën e rëqeli, si për rëqeli me rush amerikan. Se më qenë në Roma. Rëqeli që ëngra në mëngjes? Po. Së bëhen ka shkollaj, se duke si kur i ha këto të gjitha dhe i ka bën etiketën e bukur Fredi. Jo, mor, jo, është brënda, nuk është vetëm etiketa. Por mua e di që më bën përshtypje si ti bësh të tjera, ti nxisësh të punojnë. Sepse ai në një moment vjen nga tjetër, thotë, "Ky po bën para, unë s'marr gjë." Do të thënë ajo ata harojnë që ti pronari rrezik fiton. Me pak se do. Me bukur. Kjo urrejtja dhe pronarit është e tmerrshme këtu. Po është akoma në mentalitetin shqiptar. Kam pas një diskutim me një person të ri se sapo krete shkollën në lartë. Edhe më tha do iku jashtë. Po pse do ikush jashtë? Se është gjuna. Do iku tha të bëj do lek, edhe kthehem tha të hap një biznes timin. Thash mund të tregosh sot në 2019 çfarë diferencë ka mes një pronari dhe një profesionisti. Se di tha. Thash ja po ta shpjegoj. Ti si profesionist ke mundësi të bësh ortak me pronarin që ka lekët edhe 50 me 50. Pra, ti do t'jesh i aftë e punën jote. Ti mund të bësh lekë sa dush jashtë e kthesh pastaj, po nuk je profesionist, ti nuk mund të bësh asgjë. Edhe më vjen keq se sa herë se ka ky brezi 10 vjeç. Do që jashtë bëj lekët. Do që jashtë bëj lekët. Dhe kjo është gabim. Vend të investoj tana. Nuk bëhen profesionist. Po nuk investove në anën profesionale, dhe po nuk investove në optimizëm, ti nuk ja del dot kur të bësh. Unë prandaj e zgjodha Fredin të më mësojë të tregoj që t'ju ngacmoj juve që po më dëgjoni, që ca gjëra bëhen. Si këtë djathi që do shikoj tani, unë e ëngra, po do ta shikoj ku bëhet. Nuk më rihet dot para parë. Si e qysh. Do të shohim detajet. Vemi. Hajde. Rëshket Fredi? Po, rëshket. Ishte e gjeta. Apo sa Po tani ja, se dia. Po, djathi është i prerë, Fredi? Po, kjo është i prerë tani. Enxhi se po lezi. Po falë, unë kam duart e Lara. Mund ta shoh çfarë po bën? Kjo ç'është? Kjo është ti. Dhe ti e pret këtë? Po. Po si e pret e bën gati ti? Bën gati tani i zarrin hirën. E marrin vakavash. Hira është ajo e mirë, a? Po. Ja do llojet edhe të ngjyra. Do marr pak kur ti iki. Ir lope, ir dhije Kjo çfarë është ti? hir lope. Lope. Ose jeni do na japë pak hir dhije. Dhije. Ajo është e mira, ajo është e mira. Djathi që ëngra unë atje në kuzhinë, çfarë djathi ishte? Ma shumë se po të ndan djath dhije. Djath dhije. Po. Unë për shembull bëj djath dhije gjithkohë, më krijon idenë që nuk më shëndosh. Po ka shumë djath dhije në Shqipëri apo gënjejnë njerëzit? Jo, ka. Janë rrit. Tani po ne po flasim për shqiptarët e mrekullueshëm, pse jo?
Nuk kam se gënjejnë. Arrit interesi tani dhe pjesa e bujqësisë. Është rritur interesi, do ne kuptojnë që duhet të merren. Ka shumë njerëz që kanë krijuar fermat e tyre, punojnë për shembull. Ferma më e mirë në Shqipëri është në Balltëre, ferma lopë. Ferm lopësh në Balltëre? Ajo është më e mirë në Shqipëri. Pse është më e mira? Është më besueshëm. Jo, është më e mirë sepse ka standard me të vërtetë. Po hapen ferma dhish se me të vërtetë pa fund. Kjo zona e Zadrimës, për shembull, ka dhi pa fund. Është zona kodrinore si i përshtaten dhe Ti ku e merr? Ku e merr? Për ku e shembull, merr po te Kjo është Kjo është qumshti. qumshti. Ja po kalon nga pasteurizimi, Kjo është po nxehtë. kalon këtu, kjo është ngrohtë, po edhe po ftofet dhe po kalon direkt nga skema komerciale. Kush ta sjell qumshin? Punojnë Unë shumë kam njerëz. dy fogona që shkojnë e grumullojnë në përgjithë vërmeret të zonën. Kam afërsisht e 150 apo 170, se nuk e maj me një. Se ju grumulloj qumë. Domethënë plot njerëz në këtë zonë që punojnë. Po, që janë taka shumë, se në fund punin e krijojnë të ardhurë. Pse nuk flitet kaq shumë për këta njerëzit që punojnë me ty? Pse nuk flitet shumë pak, domethënë unë do ta them vetes të jo ty. Sepse merren shumë pak me politikë, prandaj nuk flasin për këto njerëz. Merre politikën. Po. Kërkohë. Edhe nuk merren me politikë, po njerëzit që punojnë nuk kanë kohë të merren me politikë. Edhe po nuk u more me politikë, nuk flet kush për ty. Po kjo gjë Po nuk u more me politikë dhe po nuk i përkite një parti politike nuk merret me ty. E pra, Fred Marku është nga ata shqiptarët e mrekullueshëm që bën politika te këtij vendi. Se të bësh djathtë të mirë, ti ke bërë një blej shqip të mrekullueshëm. Unë të faleminderit që më bëre të provoj një eksperiencë të pazakontë këtu me ty edhe një pyetje prapë. Se nuk e kthem në tur këtë, një njeri që atë bukën që provova unë atje, e provon ke Baxhoja. Po ti më zore kretë sekretë sot. Po se unë kam qef, e disa gëzohem unë kur njerëz të ti bëjnë gjëra. Unë tani ne kemi bërë një projekt vogël, du më bëjmë një korridor gjithë me xham, në mënyrë të pres gjithë vizitorët, po dhe brezin e ri, vita vizitoj se ka vlera, se ta shikosh ashtu si për, dhe sistemin e Baxhës por si e kemi, hyrjen e kemi nga ana teknologjike. Pjesën përfundimtare është çdo gjë artizanale, të bëhet me dorë. Këto veshët pse i veshëm me Fredi? Për punë të higjienës. Po, dhe në fakt mua më tha bër kaperin mos bëjnë qime, po unë i nxora jashtë. E këto ka ekrani. Faleminderit, shifemi në një tjetër episod të Shqiptarëve të mrekullueshëm. Fredi, nice.